Mirësir, kryetari i parlamentit. Faleminderit shumë. Mirë se keni ardhur. Ai në mirë? Shumë mirë. Ma mirë se na kush sosht. Shqyr. As ka shpinë të kësu që e ka jetën të tërë. Përshëndetje, ai në mirë si... Mirë se keni ardhur. Nëse dhe shodha kemi këtë zëtningi që tha mirë foli këtë zëja. Pasha një alash muha bitë në ta. Së të rime neve. Për bajram, për gjeshka, shka o sen, sa të gjinë, vistë amë në zëju këtë që s'ku pashtu alja. Kjo është arsua pëse ka shumë i besojnë? E kam rinë, e përthoni që njerë, timi i fort dhe shumë shuk. Ky kam rinë kullën besimit, edhe vini vizitor për Amerikë o burë. E për që a funu që onë në hapë, në si në mësume po kështë e hujsh për shazitit. Në në mësume për mëtu me medë në rrugë që a gjithë dikullë. Edhe dishtë që tha kjezve, onë shte vërtet është dami e madhe, rinia, që 20 vjetë, vesh të ikë për jashta, që a mirë më rëburë kësë e mua. Që është mirë, si e ne? Mirë, mirë. Që shpja dhe në këtë?